5 cu titră și nota. Deci ăla doblă de dificilă. Mă simt proces verbal de fizichiștă, Vlad. Doar succese, do tien i grup i shkëlqyer. Shpallim të hapur votimin për kryetarin e strukturës së studentave. Dejana Kalogjerovic. Irnia është bashkë, ka fuqi. Që do të reflektoj çdo shqetësim që ha sot rinia shqiptare. Përshëndetje Shqipëria e së ardhmes. Ne besojmë. Në që do tjetë pryma e ekipit. Fitat dhe mëdha fitohen me pasion, me dëshirë dhe në ekip. Duhet të ketë një fokus së veçan. Kryetari i ri i Lëvizjes Rinore për Integrim është Loida Kërpaç. Qërinia nga ka pesuar. Qëraia! Qëraia!